Tutti i tabù più sottili, più o meno, sono un sorsero con Thormos, si sono sopra un po'. C'è se non dà su in finale. Kështë shofu në finale? Nuk di të ta them. Apo së... Në të në të drejtën, nuk di të ta them. Se unë... Çdo ditë kam ndryshohet e kemi një. Në këtë pikë që je ti, kë mendon ti? E se im gjashën, se ne kemi, mund të jetë dhe më pak dhe më shumë, për ne diskutojmë gjash veta që mund të jetë finalja. Gjash? Po. Po gjash dhjetë se kush mund të jetë. Kush? Për ty? Po një. Se gjithë e ka ndryshe? Po ta ka mund, jetë ti. Okej. Mund të jetë, po, normal me Tony Ford, Romeo, Juli, e sa bon? Kare. Kare, Rosa. Okej. Arova i... Eglën? Eglën edhe... A, të plëcu gjashtë do të... Edhe hejt. Do të heqesh një, këtë do heqesh. Për qa që lartë? Unë meritoni Roza, Juli, Egla. Këtë e të dhe një. A, oke. Është pesim... Pra, unë meritoni. Po. Egla. Po. Juli. Po. Roza. Po. Kështë e tire? Heq Roza. Heq Roza? Unë përvejtë. Oke, këtë është në? Hid. Hidi? Po. Edhe një? Romeo. Po, pa, me. Po, jam në minim kokë në kokë. Po, mi, unë që është kohë është unë, dhe me thonë. Të shi, ka për dalë një, mund tjetër ozë, është te, se unë të shkutë. Oke, i ke njërë i shtatë ozë. Po, po, shi, këto shumë. A ta thashën të jemi, në përë. Palë? Ta thashën dhe numërove vetën. Numërove vetën. Pëse më shëfë në Do t'i apësh një rështje? Shofë këtu mrejna. Se... Jo të më thonë si shofë këtu mrejna. Opinionin tënë. Opinionin tim. Pse më shef ti mësa sy të publikut edhe ti si di ta më të mësë, se din publikut. A di pëse të shofë? Sepse nuk ka bisejt, ose s'ka organizim këtu, ose s'ka debate që ti nuk përfshijesh këtu. Edhe i mërjot nuk përfshijet, edhe ti je për hera ty në kam. Dhe me thonë, them që ke dhonë shumë. Që jë të dhënë shumë, jë të luftu, dhe me thonë, fart. Edhe me vërte më shofë përshemë që mund të rishëm me i tonë, për kjesë dhe thotë, ti jem rukëtim vetëm, dhe me thonë. Unë nuk shofë me një i të, sinqerisht. Mund të shofë po që ke, dhe me thonë, më afirmitet ose me kalu ka me bo mua betë përshemë shu me meritonin, sepse dhe i të mbërën në debatë e shu, për që unë shofë vetëm. Unë di me meritonin, sepse a ishtë një djallë dhe karakter të fort. Dhe si meritonin si unë, nuk jemi në grup me dika. Se për shumë, ne dim grupin e Julit. Grupi Julit është Juli, Eriola, Roza dhe Graciano. Ato janë në grup. Janë grup. Unë të janë grup, po të shumë duke së ndo pa është do ndryshu, ka ndryshu kretë ujrat të mërina, si do mas pas asaj natës më ramshme. Edhe do vi koha që do shtëngohet shumë sa që... Pa tjetër. Ja, shumë... Përndaj po del Roza tani nga grupi. Po largohet Roza se... Edhe kjo është arsyeja që... është penalizu Roza që ka qenë grupi. Ja kam thënë në Rozës që... Roza është një vaj... Se konsideron Roza vetën lider. Dhe unë jam d'akord si karakter, ajo shumë e fort dhe ka potencë shumë për lider. Si vajz. Dhe më dhëmë për lider për vetën, jo lider shtëpje, si karakter lidere. Por duke qenë se është përfshirë shumë e Julin, dhe këte ngrejtjen e vazhdushme që ka bëtë Julit, që Juli është gjelend, Juli është kur fletë godet, automatikisht ti ullë vetën e ngrën tjetërin, duke qenë se ti je, si të shifër, si të support i personit. Dhe... Më vjen keq se kam një kohë të gjatë që po ja them Rozës që mund të penalizohet. Shpresoj të mos jetë kështu siç e shofun, se është një vajzë me potencë për mendimin tim. Po për shembull, Eriolën e shoh totalisht mitur nga Juli. Jo në të keqë se Juli s'ka fajse, se bën kastile për ta heqë Eriolën, po vjen automatikisht. Unë thash ka përtar, i se di e më parës, po të marrë të i shembulë, ke parasysh ato filmat që janë të shumë si thriller, horror, kështu, që janë mi magazinën se i shpi që i lenë aty, që të hajnë një tjetër në fund fara, kush për të më i... Dë më thonë, mund të kesh, pa fund mund të dushë, partner me e pas në fund fara,
ti përne ke hy, se ti do t'i është fitu, se kështu që do vi aty. Ja, por, por, di me thonë që puna është që ta mbyllësh dalë sa më faqe barë. Do me thonë, dalësh pak të në metë personë që bëna i debat e bëna pastor, jo. Jo me, po, se kemi pa shumë njerëz që këtu kanë vënë një anë të fjot bukur vetës dhe kur kanë dalë, janë